ku jeni o popull, i lasht, i lirë, o pellas. A, që popull sevdalishëm konë. O, sa dosmja, sa henge, sa hallakoma. Si vjet vera ka shku kuq krejt. Mas pari falenderoj diasporën për ardhjen e tyre masive dhe kontributin në ekonominë e Kosovës. O, sa mjellja e flokëve, sa ushqimi nëpër restorane, sa frizerja, sa grimi, sa... Kontributi juaj ka mu vrejt, edhe unë e pe vrej një farë bereqeti ka ardhë. Amo, tash ka shtatori, bëllni mo, faleminderit shumë, ju shkoni atje punoni, na po punojmë këtu, tash po t'i qesim do oferta të reja për shtator, toli edhe kose i keni këtu për punësim dhe udhëtim nëpër Evropë. A, faleminderit ke, boll, u kry, faleminderit shumë klasike. Edhe, a disha mu kujtua, rrugën B, o të erdh një Ferrari e kuq me tabelat Zvicrës, unë e që është ato hongër që e bopa t'ja fute e shlajf, u, që bopa me gum, knej shke ka Allah kom, zhek, koj ke vlodi, o, s'di shumë që me bo. Është pak, unë s'ka me vlad, ko në konë qatë mi mërë doj, ja, kur se di, ku në konë, A e din që i aplikant i parë sot, prej që u kry do me thonë sezoni i verës. I parë je! Shumë mirë. Hej, ta në verën veç kom dalë. Tu shku na për diskoteka, na për neja, party, a hen, që dos masyne ti, a heq më rësjom nalë. Shumë mirë. Tani me këta zyrës, kena shku n'deti. One, Toli, Dubajka, shefi, ajo sekretarja e shefit, o jena shkrimër e tu rëzi. Shumë mirë. Tani Toli s'djatë kallzova, po ky s'din me notu. Po u konë tu u mytë se ja kum sharru kryt n'ujë. Shumë mirë. A din me thonë aj sen tjetër, a veç? Po mërë, di me thonë. Qka? Mirë shumë. Në kishe po bojna muhabet, kishe u bënëm shoqe. O qikë, si më ardhën këtu për muhabet, po për ofertat punës. Për ofertat punës? Po. A po, a? Ani, se ka dalë se ky s'punon që ka shpejt që shpo menon ti. A të ka zi që edhe një sen. Jo. Fort i bajaqëm kokon. Më falë, për çfarë ofertit punës je interesu, ma ku po don me shkua? Trego mi të ofertat i herë tani folim. Me ti trego ofertat një herë, a? Oferta numër 1, me shku me punu në Luxemburg në fabrikën e duhanit. Oferta numër 2, me shku me punu në Sloveni me lesh të gjamave, do me thonë ki me përpunu lesh aty. Oferta numër 3, ki me punu në aeroport të Austrisë, kemi bajt kofirat. Edhe oferta numër 4 dhe jo më pak e rëndësishmja, kemi ja kalu rrugën pleqve. Qëto i kena për momentin? S'po di be që ka me lesh, ajo as dorëza s'të bojnë punë, ja, ja. aty. Ani, ti din aty ma mirë? Që kjo në Austri me kufera, të në kohën, mi bajt kufera, dyqysh ta kujtojnë mallin e vendlindjes, ja, as aty s'po. A do me vendos tonë ta jo? Që kjo me pleq interesant ke. Po ka njëherë pleq, din më nalë para rrugës, edhe ti veç kemi ja dhoni shtyme. Qysh po menon mi dhoni Po te po pi përvojës po foli. Pse a ki punu me pleq ti, ja? Jo, unë s'kum punu me pleq, po një doj i babës tem edhe renët, topi ka pas. Ani, mirë të këkas, të këkas. Qysh bre mirë, qysh bre mirë, po ven se me nejt mi këshyr prindët e tu, ti thu që ti këshyri aty pleq të hallkut. Po prindë mi një centi s'pe pagujnë. A po do me shku qëtu ajo? Interesante ka. E sa paguhesh aty? Po, dy mujt e parë është praktik edhe normal që paguhesh për gjysmë, andaj prej mujit tjetër fillon tu të rrit rroga dhe nëse marrin orë shtesë paguhesh shumë ma shumë. Që aty po shkoj? Shkofshe mos u kthofsh. A më do kam the diçka? Po, kalofsh sa ma mirë atje. Nuk the bash që ashtu, veç për veti e ki. Edhe mos harro, pleqve s'bën mi dhon kore me hongër si ju mesin fyt. Mu do këpata veç mi jap kalu rrugën. Edhe një shtyme mi ja dhon. Ani, e vepi edhe të shtyme. Më falni? Për momentin jena pauzë, vazhdojna ma vonë dush me prit pak. Faleminderit, atëherë po pres këtu, ja, diku, më duket çik më arsyeshme. Po, prit ku dush të më tani. Faleminderit zonjë shumë, jeni shumë e nderuar dhe e respektuar, sinqerisht. Ja më kanë shqip, shtat Shqipnis. Qysh se po, qysh se po, tani slims. Oj ti kosovare, oj kosovare, a e gare ti po me mua? Michael! Cili Michael mare? Michael? Michael, shumë, oj, oj ti kosovare, Toli mare jam, hej! Qyre? A s'je tu më njofta? Doli! Po po de? Se e kun ti deti dej tash e lopë. Qysh more s'pjo vjen marre kini ardhur në Durrës që 3 muj dit, jam, jam, jam zhegit nëpër plazh, jam zhegit. Se fol si Durrësit? Po, nisa me jetu atje që 3 muj dit. Kom nisa dhe me punu, shkova komunë, regjistrova, bashkia ta fillojshin. Bashki, plus kom marrë ndihma, gjithçka, dhe ka gjumë si, po s'kom pranu. O, dritë, që tonë, se më ka marrë malli për t'ja ditë për qa. E s'ka mos e mlo, edhe ti qa si muti e. Qysh ta ka ni, hiq që më kini ardhur në deti, Një me e kom, edhe ty hiç s'ka interesu. Që tre muj ditë s'të kum kujtu une, që tash ju tash mena. Po e kisha një zbrasi unë mrenda me, po nuk e disha pse. E s'ma mos e mlo, mu konë të kisha kujtu. Ku është kudra? E, cila së shumë jëmë bo? E, Mamadhia, ku? E, Mamadhia është tani ka takim me dikon prej ambasadave. Tash ka një na ju në pranë cullak, ja kallzoj qefin, unë, hore, boj. Hej, hej, të kujto ma bre pak. Ku hupe ti, ku shkove? Ku shkove? Më kini harru në Durrës, nuk më kini marrë me veti edhe që. Qëto? Na kena pi bashkë, kena hongër bashkë, kena lo bashkë. Hajt kujto ma veç pak, se... Qysh oj Kosovare ku? A u nisëm, a hypëm në autobus na, për mu nisë për shpi. Une në Kalimash tash më ka ardhur urina, edhe thash nale që do ta bëj qiqin pak, kur u nalim aty unë hina me bo, ju za e kini bo ma shpejt, edhe kur dula ju kishit vas hec. Unë e kom ec aty. Tash po më kujtohet. Tash po të kujtohet, tash s'din me të kujtu hiq. Se tre muj ditë kini lon atje. E qa bëjshe ti atje? Kurgjo, kom jetu, kom gjallnu, kom punu. Në qka punojshe? Kom shit talba, kollomoq, letra bixhozi, domino. Tjetër. Ë, tjetër, tjetër, edhe i pshtojsha njerëz kur ishin deti mu la, edhe s'dishin not, jem kon tu u myt, unë i pshtojsha. Ti i pshtojshe. Po, mare, isha sigurt, me gum isha. Jem bo i vysh, jem kom punu atje shumë, unë jem bo gjallnik, jem bo. Po, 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 shijet. E vërtet është. Ku met kudra se po shkoj te ai, ditën e Jo, mirë. që unë e thirri kudrën e vjen këtu. U kry. S'ki nevojë, prit. Ai qëtu po pres. Ej, me toli është. Që për çfarë toli për shkaj të Qyre fol? mi. E shka po më qyrni si hut? O Toli, lo, çka jem, po ku je konë, o Toli? Qysh ma ku je konë? Qysh ma harrot një e tre muj ditë n'deti? O ta ho zemrën, po, po një diçka, po ti n'deti të kena harru, me konë që të kena harru diku në farë mali, në sendi, çka me të hongër arush atje, po ti n'deti e knaq atje. Qysh more, e, tre muj ditë në Durrës më kini lonë. As nuk ju ka interesu bile ku jom as, shka jom a, hiq kurgjo, do me thonë. Në Durrës, o Ljo, shka dhe ani ankohet në Durrës. Po, po, po të kena harru në Durrës, po ti për shembull në Durrës atje je shku ke punu, plus e ke mësu shqipnishtën, duhet me pa anën pozitive, o bir. Pasha zotin veç që më lodh se rruga shumë e largë, se ta kisha rrasë gëzhdove, këtë dhëmë tokë t'i kisha qitë. Majmuni një herë. Ej, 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 çka po fol jo. Shka maru, shka po fol, a harrot një e tre muj ditë në Korçë? Në Durrës te. E një mut, 7 orë ajo, 6 orë kjo. A di sa larg o, me ardh atje. Edhe mu nuk po vjen nati ku më kini lon. Po qysh nuk ju ka interesu për mu? Do me thonë kini vazhdu jetën 3 muj ditë pa jau ni për mu. Ku e kena harru qëto? Kalimash? Jo, në punë të ndihmës. Bir, Na ty të kena harru në punë pa hiri, se ti e vonu aty diçka për ta vërc, dhe na jena nisë të kena dit. Edhe besëm që çdo ditë lume, unë e qitu sa kum nejt, me qitë kosin, e ni shumë një farë thatësie, një farë, një farë si. Zbrastie. Zbrastie, diçka isha çka po mungon, bile një ditë, që shumë konë të nejt, më dul një lot, nuk e disha as pse. Po për ty e pas na poso, bir. Po, pse s'thirrshe o mut? Kush? Po, unë s'kum thirrë bir se je kon garant atje në zonë të punu naj sen shank, thesha të qetë punë të ajtë shefi pej pune. S'ka dash me të pengu, për thirrën Po, tonë, a, e ka po. qyre, me po mos për në të kisha besu majmunin njerë, kishki njerë, viqi njerë. Që që po të bir? Ti mu sot mund është më më ofendu, a pej nesit, veç një fjallë ofendu se e thu, pa të morë, me të ngre zhag, me të qitë jashtë nuk e lot, kthej në kalimash atje. Ka dalë. Ku e këna? Ksamil. Në Ksamil. Në punë. Në punë. Punë? Unë e sot thom gjithçka, pi nesi nuk të ofendoj. A sot kime doru gjithçka ko me thonë. Majmuni njerë. A ne, shumë mirë. Va vazhdoni punën, e, kap shko ti shlyja të vartatuja çaj ki, edhe heqe kapuçin, loji pak ndrequ, hecni si punës, se kom një punë. Pse ma preve? Po mos e të isha me kallzu që jam e kum blerë Melodia PX. O shef, hajt hec, ngom, a, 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 me nis me punu unë tash a shka me bu? Hec, kthe Po, se qëtash kena shumë aplikanta, se nashta që vera, u kry. O shef, a ti qef aplikanta në Durrës me punu? Nije, nije, ljo, për më do me shumë Durrës. Oj, oj, lop, kur kush do me shku në Durrës me punu? Në Evropë, në Evropë! Kuj? Qa ka najsen? Me ju thonë drejtën Durrësi ma ka thy. Verë po, koha mirë po, punë sa dush, zall, dilli, çikat mira sa dush. A din, jom knaq me ju kallzu drejtën. Ama, e qysh, po më vjen inati pse më më harru. Se unë e shefit tem një milion punë ja kry, ai mu më harru n'Durrës, nuk bon. Nuk bon edhe hiq, do me thonë. Jo me po nuk shkon kështu, se shpis tem sa re kanë menu që ai më ka harru n'dilli mu. Edhe janë tutë me marrë me m'lyp. Me ju kallzu drejt, jam zëvsu me një femën. Se e Nasula e kish emrin. Çfarë cope, e. Shumë e mija, disa përvojnë e kish njetë ajo. Be, po të bëjë, tha gjithë shka, ko me të kallzu. Ma ka thy në copë. Mos të fejoj si vjetë. Wow, this is made in Kosovo. That's amazing. I love it. yes, Kosovo! Oh my gosh, I'm so sorry. Hey, hello. Hi, I'm Casey. Nice to meet you. Casey, hi, very nice. Eh, Qysh jeni, jeni mirë, ulu, ulu, lirisht. Kosova, very big, e madhe, rruga, e open, wak, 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 left, wak, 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 right, wak, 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 groundi. Unë flas edhe shqip. U, s'po kallzon, se kështu marrë më thu. E, shumë mirë, une, une kishe veç anglisht. E, a jeni mirë, qysh jeni, a mund po mohe? Mirë, mirë, faleminderit. Po mundohem me përfaqësu Kosovën sa ma mirë në Kanada. O, sa mirë, po m'vjen shumë mirë, zonja ambasadore, me mujtë unë e ti me lidh një farë marrëdhënie bilaterale që me çu shqiptar sa ma shumë atje se ko boll, edhe me mujtë me do pak shopin sheqerin, ti do, unë e do, me pas për kejt. Më fal, jo, kështu funksiononi këto, a? Jo, jo. Po, valla. Jo, po, varet. Varet. Wow. Qyre, zonja Kajsi, ta kallzoj një sen, jom lodhë tu punu për qitë Kosovë. Puno për ta, puno për njerëz, puno për popull, për veti kur gjë hiq, edhe, edhe dikur po do të valloj me ja nis me menu edhe për veti. Edhe për ty. No, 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 thank you. Listen, I think we have to collaborate like more and bring more Albanians to Canada for work. And like in Canada, everybody loves Albanians, you know? Oh, anglisht kështu fola? A po, po më duket që po. Fal, se mu kam përzi dy gjuhët, s'po di kur po flas shqip, s'po di kur po flas anglisht. Unë një herë menova që je tu fol me një farë dialekti kështu dika në qoshet të Kosovës, se qështu një herë me njënin prej Tetovës, e nisa me fol me to, më bëjke palloma një foto, thash, kuna palloma ka po me to, kem të qenë në varë. Dëgjon, dëgjon. A, me sjell sa ma shumë shqiptar në Kanadë. Me punu, me gjallnu, edhe na i dojmë shumë, shumë shqiptarët atje, kështu të mençëm si ti. E po, i do një, po valloja diçka, po vi edhe une, po të shkruj me nere, hajde. Jo, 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 lutem, ti na duhesh këto. Çka me bo na pa ty këto? Po, oj, ti, zonja Kejsi, jom lodhë pasha zotin, edhe une tu munu në Kosovë, e shtyje Kosovën, muno me shty me përparu, po ky ven është sikur me rëshnot ngret, s'po ecë. Dëgjon, është një program në bashkëpunim me konsulatën e Kanadës këtu në Kosovë, që me sjell sa ma shumë shqiptar në Kanadë, me bo bashkëpunim familjar edhe me sjell studenta. Pse mos me studiu në Kanadë? Pse? Pse mos me studiu? Pse jo? Pse mos me studiu? Pse jo? E kom një kushëri të hollës të babës, djali hollës të babës, po. Qazimi, i vogli. O, njeri, ajo është digitron, geni është. Amazing. Po ka shku në klasë parë dytën edhe i ka ro pak me shku në fakultet, po gjëna s'ka po me mësu, se ajo është gjyq. E nashta atje Kanadë, ja bujnë e karrik ma të nalt, edhe shem, sën, përparon, se gjenia. Oh, I'm so sorry to hear that. Is he okay now? Ja, mirë, mirë, sa që ty pito kapsulla, ma mirë është. Po, ju shumë mirë që e pas një këtë program, e nashta e një më një djallit. Gjithë qysh, nëse ai ka dëshirë me ardhë në Kanadë, ne kemi me ndihmu me ardhë. Po që s'ka ka dëshirë, po që kush s'ka dëshirë me ardhë Kanadë? Kanadi është veni prosperitetit. Po që jo, e bim. Faleminderit shumë për mikpritjen. Kisha pas dëshirë me, me, me pa vendin edhe vendet tjera dhe mi pa dhe zyre tjera. Po, po, pa problem, jepja një tur, hiç s'pish. Excuse me? E, jepja një ren, shëtitje. Ah, okay, thank you. Like to walk around? E walk around. I would love that. Oh my gosh, this is so Albanian. Thank you. Thank you so much for having me. Ë, ju lutem çdo kohë, ditën e mirë. Hajt. Faleminderit. E pa. Oh yeah, thank you. Hajt. Hajt. Have a great day. Hajde, Thank you bye. so much. Bye. Hello. Respect my boundaries, okay? Yes, Kosova heart, Yeah, very Bye. Bye. Unë të rejë që shqiptari unë të. Hajt, pa qetë. A e dini qysh është e ndame diaspora e Kosovës nëpër Evropë? I ki për shembull krejt Gilanxhitë i ki në Zvicër, e ki Malishevën në Itali, e ki Suharekën pak Zvicër, pak Gjermani, Prizrenin, krejt e ki në Turqi. Tani e ki Ferizajn që në Ferizaj, ose Gjakovarët i ki qaty në Çabrat se thojnë dola, na kena dalë ku me ditë ku kena shku. Edhe keni Podujevën, edhe Drenicën, edhe ata krejt diasporën e kanë a dini ku? Te Grandi. Po shyqyr që po janë qëta mërgimtarët, e po vinë këtu te na. Po vjen shtatori, po më vjen me kajt. Motra, ke pas darsma sivjet hiq? Shumë. Po a? A darsma ma shumë? A kena gjegje? Dyjat valla, veç nëpër frizerka kom nejt. Po a? Interesant. E, kësi bride to be a ki pas, kësi? Jo, kësi ma pak, një tri. Po a, ani dhe? Nuk o pak. Tri asi, nja pesë darsma, shtatë karagjegje, nja dy muj ditë klubeve të natës, a çka do njeri nga kjete poshtër dhe përgjeze ma shumë? Jo, kur ta menon ti, mirë e ki. Po de, interesant. Ani mirë shumë, mirë shumë. E çka tole ti një mes tash? Për naj ofertë pune për jashtë diçka se jam mërzit. Herët ku ke mërzit? Çka bojsh ti ka dhjetori kur bje borë dhe shi? Jo, nuk bën me nxonë dhjetorin në Kosovë, hiq, s'un e shty. Qy, qy, e paske pas një verë të pucitne, ma paske njek bitin zdupci, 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 garat. A, po m'duket a po interesohesh pak si shumë. Po, për aplikacione kom, po për aplikim se jo, për mu, ty be që ma nima, valla, mu s'më intereson hiq. A je i sigurt që s'ki interes për mu? Ja, kom pak. Ok, kom pak. Po se po të vrej. Ani, okej. A si, e ka po bëhet vera ma shumë nejat, ka po bëhet ma shumë? Varet. Po, a? Unë 3 muj ditë në Durrës jam konë shator. Në Golem të Mali Robit. Po, a, e qa bone 3 muj ditë atje? Kur kena shku me ekip, qështu me zyre, kena punu ka pa, kena gjind, edhe këta më kanë harru, mu më kanë lonë atje, po s'ka lidhje. A që sa erdha sot, alo me ujë detit jam. A dush me shiu pak ujin? Jo. Ani, shumë mirë, po 3 muj shumë bre. Po shumë 3 muj ditë, po s'kam çka me bo se kom punu atje, jam gjallnu atje, jam boj gjinshëm, për shembull, sot me bë më mlon qëtu në Prishtinë mu më lëshojshën e kthejna apet qëtu vi. Shumë mirë. E, oferta pune, a pat ajo? Po, për ku po të vynë? Pa i naj Londër, naj New York, naj sen. Londër, New York. Aha, pa, pa, pa. Vene më të këqija i pas ke gjetë, ha, interesant. Qysh po di që ti këtu? E, po, mujna me mush, tash mujna me mush aplikimin, vi edhe unë me ty, knaqëm, dy të shijojnë atje, super. Qy, po thua? Po mëre, se Londra dhe Amerika i shojnë vizat për çifte ma lehtë pak. Do thonë, kur je çifte marrësh ma lehtë, kur shkojmë në atje i dojmë rrugët, i dojmë në sigur dojmë atje, mos tani ty. Po më pëlqen se ku ke i drejt për drejt. E vërtet, e vërtet. I drejt për drejt jam si lajmet e mbrëmjes, direkt nga vendi i ngjarjes. Ofert puna, gjeta ajo? Po që të lypje, më falë, veç një sekundë. Kështu, po thot për Londër dhe për New York, veç nëntor dali, do të thonë ja një muaj e kusur do të me prit, a ki vakt? Shumë bre një muj s'un pres. Po jo, të jo, një më shumë, një muaj. Më shumë. Po ngom, kemi oferta për Zvicrën, Bahnhof, a dush me shku me punu? Jo. Jo, a, interesant. E në Gjermani Holzspiele, a ki qef? Qa o kjo? Po Holzspiele o me lut me fmi, me punu me fmi, mu knaq me ta, lojna o pa copa copa. Jo, me fmi, jo. Ma mirë pres një muj. Ani de, ani de, prit një muj, të në aplikojmë bashkë, shkojmë në atje bashkë si qift. Po një me. Okej, bon. Shumë e mirë, koke, respekt. A ki Snap? Shumë e bukur koka, a? Të unin ma lujti. Shumë e kisha paketu në paketat a bosit. Jo, më fol, bre. Më zume që të meditu e pak. Urdhnani, i lutem, ulëni. Uha. Ah. Qysh je e mirë? Mirë, mirë, faleminderit. Rahat? Je ardhë për me aplikue me gjithë puna? Shumë mirë, shumë mirë. E mu këta. Kolegët më thanë që ti po don do me thonë me mësu gjermanishtën se ti atje pa gjermanishtën nuk mundesh, që fjala e parë për ty se më ke nxonë pak si gabi. A, që? Thuje fjalën unter Kindergarten. A duhet pa qara? Po ti, po të me shku në Gjermani, ti po të mos me mësu asnjë fjala? Hajde, thuje, unter Kindergarten. Unter Kindergarten. Që që? Ani me të parën. Ti ke i letë, po ti ke nxënë si mirë, po ti po shkesh era fall. E, Prit se do të kam edhe një fjalë që tu që she po. E po. Mm, mirë. Okej, hajde po shkojmë me fjalën e dytë, ka ka dole senet mira fjalë të reja. Mirë është me mësu fjalë të reja, po mu po më vyn shqip. Sene ma shqip. Që për shqip? Po ku përtojmë, po ti, që po të më shku aty gjerman, gjerman me më fol shqip a? Jo. Unë këtu po du me punu. Shqip diçka. Kamera më sheft. Dikush a ka na mashtruar çto. Jo, jo, unë nuk e kam menën me dalë jashtë. Ti po të me me nejt në Kosovë, a? Po. Më fol veç pak. Fes! Qa ja bre? Që është? Ah, desha! Ah, Kosova, Kosova! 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 Po më fol se u entuziasmova pak. Ah, të më vëdi pak që tesko. Oh, ti po të me najtë Kosovë, me punu. Po. Ua, bravo bre, hera e parë. Qështu bre, që si njerëz po na dojnë, njerëz që e dojnë Kosovën, e dojnë vatonin, e kopin dheun, i morin erë, nuk e lëshojnë, me shku në Gjermani, po me nejt në gjinin e nonës. Ha, bre, bravo shumë mirë ti djalë. E, unë e ty, ko më ta gjetë një vend punës, ti veç ki me shku aty edhe me në shku kontratën edhe hec, mi gra punës. Okej, veç kryma sa ma shpejt se jam pa punë, edhe po do me kontribu për Kosovën ma shpejt. Mos mos thuj se si fjalë të maja se po munon pak më po vjen. Oh, me kontribu për Kosovën. Oh, bre, oh, që si që ditë e kum prit. Ani shumë mirë, e, çfarë shka? Kallzëm ti mu kështu diçka për aftësive tua, çfarë i kije? Çka punon ti? Ë, di me shtru glet, di me ngjit plloqa, ë, di pak matematik, edhe di mi, voz, mi vozit bicikles pa dur. Qëre, dy sene pak kam problem me besu, nuk e di këta pun morësit. Et, dreqi, oh, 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 e, po të hong dreqi, o kjo Kosovë, ta dridh zemrën, ta më në pota një moment tash të livdoj Kosovën, të gëzohem pak, me njëherë e, e lëshoj. Qëre, do më thonë ti për në Kosovë, shumë mirë, po. Veç po du me të kallzu punën e këtyne e gletit. E, që ty- ty nuk besojnë që je për glet, ti ku ke shumë i qirum, edhe po më duket ti han veç buke aerokrem. Po, a mund është ti më thonë aty që e din matematikën mirë, edhe me hi si arsimtar? Ma ti s'kam pa matematike, pak po tutna. Po çka ki mu tute e lesh kem? Po ti me fëmijë punon. Ja bën 2 plus 2 bën 6, ata thojnë po mësuesi, edhe shë u kry. Po, kry, pra, faleminderit. Po u kry. Po të presu në jashtë. Jani, hajt. E, mi pak. Faleminderit. Hajde pak këtë. E Hajde se. Bravo, bravo. Ja të Kosovë. Bravo. Hajde shumë mirë. E, veç pak. Qysh e po të emrin? Dardan. Më. Hajde. Tung. Hajde tung. Ka Kosovë. Përshëndetje juve jeni? Përshëndetje, unë jam Casey edhe vi nga Canada. Ue. Ue, ue, që i bën hajgare. Që i marrë me kallzon një mos na zaj bot më shumë? Edhe njerë pju tregoj emrin. Unë jam Casey edhe vi nga Canada. Për ndryshe jam ambasadore e Kosovës atje. Valla për një me të koka. Po, për një metë, ku ka, për një metë. që- Përshëndetje zonja, ë, që po të bëjmë? Me kë. Casey, Casey. Po, përshëndetje zonja Casey. E, kështu, e, për shkak keni ardhur, doni një ofertë për Gjermani, për Zvicër, Bahnhof me punu diçka apo? Jo, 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 jo. Vizita jem është formale dhe jo zyrtare. Për ndryshe, është shumë evidente sa keq kompanitë e punësimit po shkojnë në Kosovë, edhe kom ardhë me pa, çka po bëni ju këtu? Kjo s'bën me hi në sistem kur qysh. Excuse me? E, Kjo sistem s'bën me hiq katastrofë gom. Na e çojna ajkën e këtu e çojna për në Evropë. Do me thonë, Kokrrën e shkollimit na e çojna nena. A inxhinier, a doktor, a arkitekta me përvojë pune. Amazing, amazing. Yeah, I love it. We love doctors. Ja, doktor, a di çfarë? A di ç'i ka maturës doktori me master. Arkitektat në Seattle e shtin diplomën e emigrojnë, molerë punojnë. Yes. Ma të mirë të çojmë. Wow. A, a mundem i pa ata dikun në sistem? A, jo, veç nëse shkon atje live mi po, ose nëse i thirrmi me Viber, se kompjuteri diçka jon fshi këtë fotot u prish, nuk e di. Ka shku bateria. Shumë mirë. Po mirë. Prej sot e tutje, zyra ju është në vëzhgim. Ue. Big Brother. Unë e vi pa paralajmërim, edhe du me pa qysh po funksiononi, qysh po i testoni aplikantat edhe gjithçka. Faleminderit. Jeni shumë e mirë pritur. Jeni shumë e mirë pritur, respekt. Ngom, a keni hongër, a keni pi diçka, që s'buk me hongër. Po një merë, po. Lutem, mbani bre pak qëndrim. Ditën e mirë, faleminderit shumë. E mirë. Bye bye. Zonja, zonja Casey, Kasi. Casey, Kasi. Ngom, veç po. Casey. Po, Casey, ata kanë zënë një sekret. O, jo, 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 të lutem, jo, të lutem. Nuk mundem me i mbajt sekretet. Foli. O, o, që si po më vjen që fol, që e shkepe, po të madhe. Ngom, Kosovar janë djalë. What's wrong with it? Jo, se di unë. That's absolutely fine. Po. Ditën e mirë. Fajt koke ti. Congë edhe njëherë, unë jam Casey, edhe jam ambasadore e Kosovës në Kanadë. Që 4 vite punoj, edhe besomni që po mundohem me përfaqësu Kosovën qysh është mas miri. Për ndryshe, jam edhe shoqe e ngushtë e Vlora Qitakut. Kur të bom na dyja knaqemi, nejse se s'po foli shumë. A, jam knaq në Kosovë si vjet, besomni, kom hangër, hajvar. Specat mushun, speca me lakën, a qebapa, kompira tokës, organik. Jam knaq bre, jam knaq. Bile bile, jam të mendu me mush koferin me turshi, me suxhuk, edhe s'kom qare pa marrë hajvar. Edhe jam të mendu me hap një kompani të hajvarit atje, pse jo? Ishin knaq mëre shqiptar të hungër hajvar? Po po tutna bre me marrë koferin me veti se thash, mos po ma nalin në aeroport, ku ku qa janë këta kanadezët, e i kanë do disa qenë, vi shkojnë të marrë erë koferave, e po tutna mos mi marrin erë koferit tem. S'po di qa me bo pa diçka, po rizikoj bre, po rizikoj. Çka kanë bo njerëz të më thirrë të verën për intervista, na për emisione, se më ka ngatru me një qikë që i kish propozu asaj frejeri vet diçka jo tepër e famshme kështu në TikTok, edhe i shkruan të e reklamu kështu nozën. O zot, ej, kejt mund të ishin edhe njerëz në rrugë, ngatrojshin mu me atë tipkën. Unë e shkojsha, e losha në tynën. Nejse. Po du më ju tregu që sonte kena me mbyll puntatën me këngën. E kujna lule, kujna, kujna ja të sante, a frukte bardha cesa, cilës ja fashe. Po. 3, 2, 1, aksion. 3, 2, 1, aksion. 3, 2, 1, aksion. Hajde. Hajde, hajde, hajde. 3, 2, 1. Po a, po a, edhe 3 muj ditë më më lonë mua, e, 3 muj ditë në gorë që më kini lonë. Kur është në skenë s'po më na shkru bashkë. Se veç dështim. Më falni? Hajde. Më falni? Ama ama një zika. Ngom, kjo qika, o djalë është. What's wrong with it? Kjo të thotë djeza për pak tash qika. Djeza. Kjo të thotë djeza djalo. Shumë e mirë!